qytetarisë në Kosovë, sa kanë mëri me këtë kapacitet, me ushëndru në një faktor rajonale, sepse ashiqare interesi shqiptarëve të Maqedonisë për t'i bërë këto veprime ka qenë interes i motivum etnikisht. Pa. Sepse një Maqedoni në NATO ishte faktor stabiliteti edhe për krejt shqiptarët, sigurisht. Sa keni mëri me fuqizu në planin në rajonal dhe sa keni tash ato që në anglisht e thonë your say, fjallën tuj, sa ju shkon fjalla... 100%. Në Kosovë... Në, jo, pa qenë fare jo, modest, a për Kosovë e ke fjallën? Kosovë, Shqipëri, Malinezi, dhe më thonë, në të Shqiptarët e Luginës Preshevës, a ka një impact rajonal... A keni mërime për këthy në impact rajonal këtë sukses që keni pasë me në Maqedonisë? Pytje pak e komplikuar, po... po, Bujari është ministri i jashtëm tek ne, por është edhe kryesues i OSBE-s. Tashmë 7 muaj po bëhen. Dhe nëpërmjet të rolit të tij, gjithsesi se kemi impakt jo vetëm rajonal, por në gjithë vendet e organizatës OSBE-s, po marrëdhëniet me Shqipërinë janë të shkëlqyera dhe vërtet ka impakt rajonal politika të cilën ne po e zhvillojmë në Maqedoninë e Veriut dhe në takimet që i kishim edhe i kemi me kryeministrin Rama, kishim dhe G2G, mbledhjet përbashkët të dy qeverive, u pa dhe ky impakt sepse ndikimi jonë është shumë i madh, në shkrua marrëveshje le të themi për kufi të ri me Shqipërinë, që ta lëvizim kufirin nga qafa e Thanës, ta zbresim pak më poshtë, për portin e Thatit i cili do të ndërtohet në Struk, për ndërtimin e Hekurudhës nga Kërçova deri te porti i ri i cili po ndërtohet në Porto Romano në Durrës, për ndërtimin e larpërqysit elektrik, do thot nga manastiri në Elbasan, e njëta vlenë edhe për marrëdhëniet me Dritanin, janë shkëlqyera, po edhe ndikimin në Luginën e Preshevës, sepse vazhdimisht kemi konsultime dhe takime dhe me Zotin Shaip Kamberi dhe me liderët tjerë të Luginës e Preshevës, ndërsa me Kosovën, do shta për arsye të... Marrëdhëniet me Ramën shkëlqyera, me Dritanin të shkëlqyera, me Kurtin, me Kosovën, do të thotë, ndoshta për arsye të angazhimit shumë të madh të institucioneve dhe autoriteteve kosovare me dialogun dhe me çështjen e hapur me Serbinë, komunikimi nuk është aq intenziv sa ç'është me këto të tjerët, edhe pse jemi ofruar se me Shqipërinë dhe Malinezi. Më pak, edhe pse jemi ofruar dhe jemi në dispozicion të plot çdo kapaciteti joni në çdo forum, qoftë rajonal, qoftë kontinental, qoftë euroatlantik, jemi ofruar të jemi në shërbim të plot ndaj institucioneve të Kosovës. Si jeni ofruar? Ja keni ofruar edhe kryeministrit Kurti? Po, edhe kryeministrit Kurti, edhe zëvendës kryeministrës, ministrës e jashtme, gjitha institucioneve, kishim mbledhjet përbashkët me Kosovën, të cilën ne organizuam në Shkup, i nënshkruam 11 marveshje, aso kohe, dhe jemi akoma në pritje të zbatimit të këtyre marveshjeve.